Marku, kapitulli 12. Dhe filloi të flasë me shëmbëlltyra. Njëri mbolli një vresht, e thuri me gardh, gërmoi një vend për të shtryllur rrushin, ndërtoi një kull dhe u abesoi disa vreshtarve dhe u nis për në vend të huaj. Në kone të vjelave, dërgoi një shërbëtor të vreshtarët për të marrë nga vreshtarët prej frutave të vreshtit. Por ata e kapën, e rrahën dhe e kthyen duar bosh. Dhe ajo nisi përsëri një shërbëtor tjetër, dhe ata pasi gjuajtën me gur, e plagosën në kokë dhe e kthyen të turpëruar. Përsëri dërgoi edhe një tjetër, edhe atë e vran. Dhe shumë të tjerë dhe nga këta disa i rrahën, të tjerët i vran. Duke pasur pra edhe një, birën e tij të dashur, në së fundi u dërgoi edhe atë duke thënë: "Për djalin tim do të kenë respekt." Por ata vreshtari tha njëri tjetrit: "Ky është trashëgimtari, e ani ta vrasim dhe trashëgimia do të jetë jona." Dhe e kapën, e vranë dhe hodhën jashtë të vreshtit. Çfarë do të bëj, pra, i Zoti i vreshtit? Ai do të vijë dhe do t'i çfarosë vreshtarët e vreshtin, do t'u ajap të tjerëve. Pa nuk e keni lexuar këtë shkrim. Guri, që ndërtuesi të hodhën poshtë, u bë guri i qoshes. Kjo është bërë nga Zoti dhe është një gjë mrekullueshme në sy tan? Atëherë ata kërkuan ta kapnin, sepse kuptuan se ai e kishte thënë atë shëmbulltyr kundër tyre. Por kishin frikë nga turma, dhe e lan e ikën. Pasaj dërguan disa farisejnë dhe Herodian për ta zënë në fjalë. Por këta erdhën dhe i thanë: "Mësues, ne e dim se ti je i vërtet dhe nuk do të dish për njeri, sepse nuk merr parasysh dukjen e njerëzve, por u mëson undën e Perëndis sipas së vërtetës. A është e lishme ti jepen taksat Cezarit apo jo? Ti japim apo mos ti japin?" Por ai, duke njohur hipokrizinë e tyre, u tha atyre: "Përse më tundoni, më sillni një denar që ta shoh." Ata ja prun. Dhe ai u tha atyre: "E kujt është kjo fytyrë dhe ky mbishkrim?" Ata i than: "E Cezarit." Dhe Jezusi u përgjigj dhe u tha atyre: "I jepni Cezarit atë që është e Cezarit, dhe Perëndis atë që është e Perëndis." Dhe ata u çuditën nga ai. Pastaj u paraqitën disa saducejnë, të cilët thonë se nuk ka ringjallje, dhe e pyetën duke thënë: "Mësues, Mojsiu na la të shkruar që nëse vdes vëllai dikujt dhe lë gruan pa fëmijë, vëllai i tij duhet të martohet me të vënë për të lindur pasardhës vëllait të tij." Tani ishin 7 vëllezër. I pari u martua dhe vdiq pa lënë pasardhës. Dhe e mori i dyti, por edhe ky vdiq pa lënë pasardhës. Po kështu i treti. Po që të 7 e morën për grua dhe vdiqën pa lënë pasardhës. E fundit, pas të gjithëve, vdiq edhe gruaja. Në ringjallje pra, kur të ringjallen, gruaja e kujt do të jetë ajo? Sepse që të 7 e patën grua. Dhe Jezusi, duke u përgjigjur, u tha atyre: "A nuk është pikërisht për këtë gjë që gaboni, sepse nuk i njihni as shkrimet, as fuqinë e Perëndis? Sepse kur njerëzit do të ringjallen së vdekurish, as martohen, as martojnë, por janë si engjëjt në qej. Sa për ringjalljen e të vdekurve, a nuk keni lexuar në librin e Mojsiut se si foli Perëndia nga ferrishtja duke thënë: Unë jam Perëndia e Abrahamit dhe Perëndia e Isakut dhe Perëndia e Jakobit? Ai nuk është Perëndia e të vdekurve, por Perëndia e të gjallëve. Ju, pra, po gaboni shumë." Atëherë një nga skribët, që e kishte dëgjuar diskutimin e tyre, duke kuptuar se ajo ishte përgjigjur mirë, ju afrua dhe e pyeti: "Cili është i pari të gjitha urdhërimeve?" Dhe Jezusi u përgjigj: "Urdhërimi i parë i të gjithave është: Dëgjo, o Izrael, Zoti, Perëndia ynë, është i vetmi Zot, dhe duaje Zotin, Perëndin tënd, me gjithë zemrën tënde, me gjithë shpirtin tënd, me gjithë mendjen tënde e me gjithë forcën tënde." Ky është i pari urdhërim. Dhe i dyti ngjan këtij: "Duaje të afërmin tënd përsi vetveten. Nuk ka urdhërim tjetër më të madh se këto." Atëherë skribi i tha: "Mirë, mësues. Dhe si pas e vërtetës, se ka vetëm një Perëndi dhe s'ka asnjë tjetër përveç ti. Dhe ta duash me gjithë zemër, me gjithë mendje, me gjithë shpirt dhe me gjithë forcë. Dhe ta duash të afërmin, por si vetveten vlen më tepër se sa gjithë holokaustet dhe flijimet." Dhe Jezusi, duke parë se ai u përgjigj me mend, i tha: "Ti nuk je larg nga mbretëria e Perëndisë." Dhe kurkush nuk guxoi më ta pyes. Dhe Jezusi, duke mësuar në tempull, tha: "Vallë, si mund të thonë skribët se Krishti është biri i Davidit?
sepse vetë Davidi, në përmjet frymës së shenjtë, tha, Zoti tha Zotit tim, ulu në të djathën time, derisa ti bëj armiqtë tu stol të këmbëve të tua. Vetë Davidi, pra, e quan Zot. Si mund të jetë vallë biri ti? Dhe turma e madhe dëgjonte me ëndje. Dhe u thoshtë atyre në doktrinën e vetë, ruhuni nga skribët, të cilëve u pëlqen të shëtisin me rroba të gjata dhe të përshëndeten në përsheshe, dhe të kenë vendet e para në sinagoga dhe vendet e para me gosti, që i llabërojnë shtëpitë të vejave dhe, për të dukur, luten gjatë. Ata do të marrin një gjykim më të rrept. Dhe Jezusi ul për ballarkës së Thesarit dhe vërente se si njerëzit hidhin aty para. Shumë të pasur hidhin shumë. Erdhi një ve e varfër dhe hodhi dy moneda të vogla, do me thënë një kuadrant, Jezusi i thirri dishepujt e vetë pranë vetes dhe u tha atyre. Ju them në të vërtet se kjo e ve e varfër ka hedhur në thesar më shumë se të gjithë të tjerët, sepse të gjithë hodhen aty nga teprica e tyre, kurse ajo, me skamjen e vetë, hodhi gjithsa kishte, madje gjithçka kishte për të jetuar.